Këshilltarët e BDI-s në Teto vendosën semafor të improvizuar në udhkryqin mes rrugës Blagoja Toska dhe rrugës 29 nëntori. Këshilltarja Shpresa Qazimi u shpreh se kjo rrugë është lëshuar pa pëlqimin e SPB-s vetëm për pikë politike të komunës, duke rizikuar qindra qytetarë. Qytetarët janë të rizikuar çdo ditë, ndërsa komuna e Tetovës nuk ndërmerr asgjë, gjithsesi të vendos semafor apo rreth rrotullim. Kjo dëshmon që kjo udhëheqësi është e gatshme të bëjë çmos vetëm për të fituar poena politike, duke mos kursier as sigurinë e qytetarëve. Nga komuna e Tetovës thonë se në rrugë ka shenja trafiku, ndërsa në procedurë është edhe tenderi për semafor. Se procedura për vendosjen e sinjalizimit vertikal në bulevardin Blagoje Toska është në fazën finale. Ndërkohë, të gjitha shenjat e tjera të komunikacionit janë të vendosura dhe qytetarët mund të qarkullojnë në bazë të këtyre shenjave. Hedhin poshtë akuzat se ky bulevard është lëshuar në qarkullim pa i plotësuar kushtet, sepse janë shenjat ata të cilat japin orientimin në këtë aks rrugor. Në anën tjetër, bëjmë të ditur se procedura e tenderimit për vendosjen dhe mirëmbajtjen e semaforëve ka përfunduar dhe së shpejti pritet të jetë gati, edhe plani për ndryshim të regjimit të komunikacionit në këtë rrugë si një ndër rrugët më kryesore të qytetit. Bulevardi Blagoja Toska u lëshua para 6 muajsh, ndërsa rruga 29 nëntori nga rrugë kryesore u bë dytësore. Kohë më parë edhe nga SPB patën thënë se në lëshimin e kësaj rrugë komuna nuk ka kërkuar pëlqim nga SPB Tetov për ndryshim të regjimit të komunikacionit.